Vaksina nuk është e detyrueshme. Askush nuk penalizohet nëse nuk do të vaksinohet. Dhe mjekët e infermierët nuk kanë për të refuzuar për një arsye shumë thjeshtë, se e din shumë mirë që kjo nuk është lojë, se kanë qarë për kolegët e tyre që kanë humbur jetën, dhe se nuk kanë dyshim që këtu Bill Gatesi po futet t'ju marri me chip formulat shkencore se si ata bëjnë vizitat. Shumë e thjesht. Nuk besoj që të ketë, po dhe nëse ka ndonjë mjek apo infermier që s'do të vaksinohet, natyrisht nuk do penalizohet. Pse do penalizohet? Si do penalizohet kur nuk është me detyrim? Nuk është me detyrim. Për sa i përket pyetjes parë, unë s'kam problem. Unë po të më pyesni si Edi Rama, nuk do doja që t'i zia radhën askujt, por pikërisht sepse janë këto teoritë e konspiracionit dhe pikërisht sepse vaksina është e këshillueshme dhe dëshiroj që askusht mos e refuzoj nga frika se do t'i fusin qipin apo se do t'a vdesin para kohë për t'ullur numrin e pensionistëve në botë e të tjera e të tjera, duke parë dhe çfarë kam bërë, se thash në këtë punë ne mësojmë çdo ditë kolegë të mit që drejtojnë vende të tjera, do të jem sot këtu për ta bërë. A do të bëj i pari apo do të bëj i dyti? Kjo nuk është një problem, besoj se do jenë disa që do e bëjnë bashkë me të tjerët që janë mjekë dhe infermierë. Pra, di që do jetë profesoresha e shumë nderuar Najada Çomo që do të jetë tu, di që do jetë profesor Kalo. Kam ftuar edhe një personazh historik të luftës kundër Covidit, Plumpi Peron, me që Plumpi Peron e besojnë edhe pjesa që urrejnë Bill Gatesit, edhe pastaj unë zakonisht gjithmonë respektoj gratë, kështu që profesore Shnajadës i takon të bëje para, pastaj mes meje dhe burrave të tjerë do ta gjejmë një zgjidhje me short apo me sipas gjatësisë, duke filluar nga më i shkurtri.